Ju thot që bashkëpunimi dhe marrëdhënia me ndërkombëtarët nuk lëkundën qoftë edhe për Kosovën. Po a jeni ju i gatshëm që të sakrifikoni marrëdhëniet me Kosovën për të ruajtur ekuilibrat me ndërkombëtarët? Nuk po merremi vesh fare. Po pse çfarë rreziku është Kosova me që po humbim Kosovën? M'fal, kush po e rrezikon Kosovën? Pse ndoshta nuk e kuptoj unë. Mund të më jepni një informacion se cilët janë ndërkombëtarët që po rrezikojnë Kosovën? Me që juve thatë se këtu u dashka bërë një zgjedhje o me ndërkombëtarët o me Kosovën, duhet më jepni informacion kush po e rrezikon Kosovën dhe çfarë nga se po kërcënohet Kosova tani po flasim. Ma jepni dot të informacion? Më jepni dot një element të këtij absurdi, se mbase janë çmendur gjithë. Mbase janë çmendur Shtetet Bashkuara, mbase është çmendur Bashkimi Evropian, bashkë me ta patjetër dhe unë se siç edhe e di më mirë nga të gjithë syri që nuk shikon i çmendur jam, kush po e sulmon Kosovën ose kush ka i plan për ta futur Kosovën në ndonjë situatë për jetë a vdekje? Ma jepni? Dini ju gjë që e ndërtoni këtë pyetje? Zotë Rama, ju thadë që marrëdhënia juaj me ndërkombëtarët nuk do të lëkundë... Jo marrëdhënia ime me ndërkombëtarët, zotëri. Edhe njerë, se nuk po kuptohemi. Ne nuk kemi një marrëdhënie me ndërkombëtarët në këtë rast. Shqipëria nuk është një vënd në një marrëdhënie me. Shqipëria është pjesë. Është pjesë e bashkësisë euroatlantike. Shqipëria është antare e NATO-s, nuk është një vend që aspiron të bëhet antar i NATO-s, është antare. Shqipëria negocion sot me Bashkimin Evropian. Shqipëria është sot krenarisht dhe me merit në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Pra nuk është marrëdhënia jon me. Jemi ne, zotri. Jemi ne. Bashkësia euroatlantike, jemi ne. Prandaj, ngrijeni kokën lartë kur e them këtë dhe sa herë ta mendoni këtë, ngrijeni kokën shumë lartë për Shqipërinë. Jemi ne Bashkia Euroatlantike. Siç flasin të tjerët që janë antarë të Bashkisë Euroatlantike, flasin dhe ne. Dhe në këtë pikë nuk është problemi se u janë çmendur të gjithë dhe ne po çmendemi për konformizëm. Jo, më zotri. Po të ishte se do të çmendeshin të gjithë dhe ne do ta shikonim këtë, do ishim në pozicion tjetër. Nuk jemi sepse mendojmë 100% tani juve duhet na jepni një informacion, kush po e kërcënon Kosovën, nga se? Nga se? Kush ka ndonjë plan që ta sulmojë?